Mund t'i kthehemi procesit vettingut në Shqipëri apo reformimit të drejtësisë pak më vonë, kam parashikuar edhe një grup pyetjesh për marrëdhëniet midis Shqipërisë edhe Kosovës, po dua të ngelem në 15 vjetorin e pavarësisë dhe kontekstin në cilin vjen ky 15 vjetori i pavarësisë. Duke u mbështetur tek ato që ju sapo më that, një nga sfidat që është marrëdhënia me fqinjin imperior, 15 vjetorin na gjen në një situatë kur ju zyrtarisht keni deklaruar që e keni pranuar, le të themi, kornizën, propozimin, planin, apo marveshjen franco-gjermane. Dhe në Mosgaboj, kjo është një marveshje, një kornizë përgjithshme në bas të së cilës më pas do të ecet në disa hapa për të kaluar në negociata edhe një marveshje përfundimtare, apo jo? Po, tash teksa festojmë 15 vjetorin në shpallës pavarësisë, ne njëkohësisht do të kujtojmë me dhëmbje, me mall, me krenari gjithat ata që kontribuan, u sakrifikuan dhe të njëjtën kohë ata të cilët na bëjnë që kurse si të mos lejojmë çfarë do sprapsje apo çfarë do kthimi prapa sa i përket funksionimit shtetëror të Kosovës, cilësisë së demokracisë që kemi dhe integritetit territorial dhe të kufive. Do të kujtojmë Jasharajt, do të kujtojmë Ushtrinë Shërimtare të Kosovës, do të kujtojmë presidentin Ibrahim Rugova, do të kujtojmë simbolin e rezistencës Mandelën tonë Adem Demaci, do të kujtojmë pleadën e të burgosurve politik qysh në vitet e 50-ta deri në Shlirim që mbajtën gjithsej me që është regjistruar 666 shekuj burg, gjithsej të burgosur politik në ish Jugoslavi dhe në Serbi. Do të kujtojmë edhe të vrarët gjatë luftës, kemi mbi 10.000 civil të pambrojtur e të parmatosur, kemi 1.133 fëmi, pra më shumë se 10% të vrarëve ishin fëmi, 20.000 gra e vajzat dënuara, 860.000 u patën deportuar jashtë Kosovës në pranverën e vitit 99, një pjesë e madhe të cilve i gjetën dyert e hapura tek motrat e vëllezërve në Shqipëri. Dhe gjithashtu 120.000 shtëpi shkatërrora për të cilët Serbia s'ka paguar asnjë cent. Tash propozimi në këtë shtrat historik jemi përsëri në propozimi i Bashkimit Evropian. Propozimi i Bashkimit Evropian është një propozim që ne kemi thënë se është bazë mirë për diskutimet e më të tjeshme dhe platformë solide për të ecur përpara. Pra, ne nuk mund të shkojmë prapa. Unë përmenda që kemi vuajtur e hequr sakrificat e brezave të tërë, sepse pikrisht këtë gjë e do Serbia, kthimin prapa. Nëse shikoni deklaratët e Beogradit zyrtar, ata janë në kërkim të një makine kohore, e cilë në këthen ose para vitit 99, ose para vitit 2008. Pra në Serbi, dalohën politikanët në ata që duajnë të nakthejnë me makinë kohore para vitit 99 ose para vitit 2008. Por ne si që dim, makinë kohore nuk ka. Ne duhet të ecim për para dhe unë kam konsideruar që ky propozimi Bashkimit Evropian apo Franco-Gjerman, si që quajt ndryshe, i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një bazë mirë për këtë gjë.